për shëndajtje me orkide në shtëpi. Në video në sot shme, dhe prezento një titër orkide të koleksionit tim, që quet Portia kanizar, është një orkide shumë rrallë dhe kjo, një ibrid është shumë i kërkuar, Portia Canizzaro është një orkide e profumuar, kjo i blitë është kryuar në vitin 1897 nga vejti edhe është një kroqo i katlejës për e gjanja me katlejën labjata. I me labjatën pra si të është dhe një orkideme për kjo. është e një orë për kanet të gjatë shumë. Këtë vit më erdhe vit pra kur e mora gati një vit fa e, e për para që e mora e bleva më erdhe me probleme me rëzët që e ndrova direkt edhe kishte të problem si vjet që më binte gjithë një nga pse do bulpit pra nga që i ka shumë të gjatë, a i merë të pesha dhe më dilë gjithë pesha nga vazo dhe më ka bërë dhe më pak lugle se e, karakteristike kësaj lules pra është që bënë në edhe matë të ku ka bërë tre lule që edhe dhjet lule pra që shumë lules karakteristike kësajt që të shonë Kjo si katle e ka fituar dhe kjo disa të shmime pra është një ibrit oso njërë dhe i kërkuar. Unë tërë beharin në mbajta për jashta, edhe tani kur ullon temperatura t'i futa pronta me i fjallë. Për sot, video më heroi, mjërë pafshin, në videot e tjera.